lirohet nga akuza për veprën penale. Nuk është vërtetuar se i akuzuari ka qenë pjesëtar i forcave serbe. Në emër të popullit, shpallat gjykim. I akuzuari Dragan Ristić lirohet nga akuza për veprën penale, krim i luftës kundër popullsisë civile. Të akuzuari Dragan Ristić i ndërpritet masa e paraburgimit me njerë sot, do 18/03/2026 dhe lirohet që të mbrohet liri. Nga të gjitha këto prova, duke vlerësuar një nga një dhe lidhshmëri me njëra tjetrën, gjykata nuk arritur të vërtetoj, për te i dyshimit bazuar mirë, se kryesi kësaj vepre është i akuzuari. Se nga provat e administruara, në mënyrë të pakontestueshme, janë vërtetuar ngjarjet që përshkruhen në akt akuzë. Pra, shkurtimisht dhe qartësisht, është vërtetuar se nga data 7 deri në 10 maj, forcat policore serbe dhe të Jugosllavisë kishin ndërmarrë një sulm të gjerë dhe sistematik kundër popullsisë civile shqiptare në Gjakov, ku gjatë këtij aksioni ishin vrarë 3 civil shqiptar. Megjithatë, ajo çka gjykata nuk arritur të vërtetoj është nëse këtu i ka kryer i akuzuari. Konkretisht, për pikat 1, 3 dhe 4, asnjë provë nuk është paraqitur që e lidh të akuzuar me këtë ngjarje. Prandaj për këto pika gjykata nuk e shet nevojshme të jap arsye tjera. E vetmja pikë që e përshkruan veprimet e të akuzuarit është pika 2, që ka të bëjë me keqtrajtimet dhe arrestimet. Sipas kësaj pike, i akuzuari ngarkohet se në një pikë kontrolli tek ura Islam Begut në Gjakov keqtrajtoi rrallë dhe ndaloi Masar dhe Afrim Cakën, u ndonë civil të tjerë, u arrestua dhe u dërgua në përburgje tjera në Kosovë dhe Serbi. Megjithatë, nga provat e administruara, nuk është vërtetuar se i akuzuari ka qenë pjesëtar i forcave serbe, sikurse që nuk është vërtetuar se ai ka marrë pjesë në kryerjen e këtyre veprimeve.